Heidi Baci ka vulosur njëherë mirë zërat për ndarje nga Romeo. Ditën e djeshme ajo ka hequr të gjitha fotot që mbante në profilin e saj me aktorin. Mbrëmë ish banorja Big Brother VIP-lbinja ka ndarë në instastory foto krah familjes së saj, të cilët kanë ardhur nga Italia për ta vizituar. Më herët ishte Romeo ai që kishte hequr të gjitha fotot me Heidin, duke përdorur si pretekst projektin e ri muzikor. Vetëm pak ditë më parë Heidi Baci dhe lajmi se do largohej nga Shqipëria duke braktisur dhe postin e saj si moderatore në emisionin Goca&Gra. Përgjigjen për largimin e saj duket se ka dhënë në mënyrën e tij aktori Romeo Veshaj. Në këngën e tij më të fundit se di tekstin e së cilës e ka shkruar vetë, duket sikur Romeo i drejtohet Heidit për largimin nga Shqipëria. Çfarë po bën, ku po shkon bebe? Është qetësi pa ty në dhomë, vetëm zemra po bën zhurmë. Ulret, po kërkon ty. Kam gjithë natën në telefon. Nuk e di se çfarë më ndalon që të hap storyn ty. Nuk e di atë takohemi sërish. Njëri më thotë ajo tjetër po do. Tjetri më thotë nuk dua të jem në vendin tënd. Ai e lumtur që sot më nuk jam. Është një pjesë e tekstit të këngës. Prej kohësh po flitet se ka një ndarje mes tyre, por deri më sot askush nuk e ka pohuar dhe as nuk e ka mohuar zyrtarisht. Të dy u njohën në edicionin e tretë të Big Brother VIP-lbinja.